rrugët problematike në qytetin e Durrësit kanë qenë shpesh pjesë e kronikave tona. Ditën e sotme me kamerën tonë jemi drejtuar në një nga rrugët më të kalueshme të qytetit, rrugica e cilat çon drejt spitalit rajonal dhe drejtorisë së policisë. Prej disa vitesh ky segment rrugor ndodhet në gjendje të mirëshme, duke u kthyer në shqetësimin e banorëve dhe të qytetarëve, të cilët ju duhet të kalojnë përmes saj për të marrë shërbimet që i nevojiten në spital apo polici. Qytetarë shprehen se gjendja e amortizuar e kësaj rruge ka bërë që shpesh ata të rrezohen, madje edhe të bien në përputhseta. Prej sa kohësh është në këtë gjendje kjo rruga? Kjo? 30 vjet. 30 vjet. Kjo rrugë do instaluar herë mirë. Edhe këtu duhet i bjerë i traktori, jo ta blokojë i rrugën. Ta ka ngushtuar rrugën aty se rrin makina dy krahat, s'kalon dot makina plehnave me marr plehnat. Unë jam rrezu 3 herë këtu. E me bicikletë dhe pa bicikletë, aty ke brylli aty. E jam bërë cop cop. Mo den farën bra ja, si e këmë bërë. Rojnë qeveria, pa ka vdegu gjo. Qa të bërë? Kushta qanë halda si e shkretë. Është problem për juve kalimin këtë rrugë? Po qysh nuk janë probleme këtë, që do mos që e spitali këtu. Ka ndorë bashkijë gjithë? Nuk është vëndorë? Ska vëndorë, kjo ka... Unë radhë vikëtu se vëjmë nga Golemi dhe kam 10 vjetë të po që rrugë është. Pa këtë rrugë më pa, këtë këtë pesho. Është jetë se për juve? Për bja shmasë. Rrugë është ka tru nga themelë, është jo prishë, rëdzojmi, dhe që rëdzova të ju, që regullu rruga, të regullu të rruga për këtë kalujme në hatë në mirë. E, ha, për që për bërë, ta si gëtë për bërë. Përveç se është një rrugë ngushtë në të cilën duket qartë mungesa e investimeve, për drejtuesit e mjeteve, problemi është edhe mosgjetja e një vendi të lirë për parkim, pasi kjo rrugë të çon drejt spitalit. S'ka, tu s'ka, vjen tu më mëro punë, kë doktorët s'ke ku deri, s'ke parkim ku lësh makinat, s'ke as i lloj këtu. Jo, vjen policia dhe vet rrugët. Pse ai lakto ne kos fumi ku të çoj, debi krah. Ai ku mos fumi ku çu krah, ku lloj makinat të çoj të gjej atje në spitali. Rrugë pa përqendrim pa kështu. Komplet gjithë. Një ndo. Faleminderit. Kjo është problem edhe rruga dhe parkingu. Të shikon s'ka vend për parking. Duhet me nduar një herë. Plus rruga e prishur, shumë e ngushtë, punime bëhen, klinika ka. S'ka vend fare për njerëzit. Edhe domosdo bëhen aksidente, dëmtojnë makinat, acarojnë njerëzit. Megjithatë, kanë nga ata që thonë se në mirëmbajtjen e kësaj rruge duhet të investojnë të gjithë përveç strukturave vendore. Durrësi është i fundit në Shqipëri, që do të ishte i dytë, mos Tiranës të paktën. Durrësi. Është Durrës, është port ndërkombëtar, është plazh, është turist, vend turistik. Kupton apo? Jo vetëm gjithë secili për vetë brenda ka pastër shtëpinë vet, jashtë hedh plehnat. Është do më ditë fare. Pse? Bëu pra, nuk po themi me titull qytetar, po bëu i ndërgjeshëm, bëu i pastër. Rrugët e amortizuara në qendrat urbane dhe interurbane të qytetit janë bërë një problem i përhershëm dhe i pazgjithshëm.